3. E pra. Buz, buz. 4. Ka do të ka më mirë. Duhet me nejtë në kam? 6. Po. O. 7. 8. 9. E gjysëm. E gjysëm. 10. Haj. Shka bu të sot? Kush i ka punë të shpis? Sa budalli. Po mund të lëvizni po doni. Po doni. E, po, po doni. Po doni, po s'du. Nuk dua. A se marrë frymë, s'po Nuk po... mundet. Alba, E, iku kushtrimi. Alba, mirë, mirë, ta vlerësoj së. Një javë do ja bëj punë të shpis. Alba ja doli që na ngresi budallin. S'është farë Po. është me një vamë najtë. Ja, ja, po. Amo budallin, jo, budaliqe, budaliqe. Po, mi zemra, unë nuk lëvizja. Ja mora dorën. Do të me Allah, kur, najna së Ata që shmorë do që dilin në Alba më kishtë një fundit kështu. do e vështirësojmë pak, do bëjmë squat. Jo, jo, mundëm me thëmë, ulëm kauç e mu qua, po din. Ulëm kauç e zgjohem. Ama ju të rish ulur. Jo, jo, Ulesh atë squat. challenge-i për shembull, nëse kalojmë një minutë që kërkush s'ka hup, mu ulëm kauç, masi mu zgju. Mandej një salt. Ideja. E provojmë kështu. Ulje Hajde. edhe ngrejtje. Ku shku? Ama ata të shumë. Impossible. Me këte, Hajde pa këtu. E, Jo, kualifikosh. jo, se koka, koka, po. Kualifikosh. Hajde, fair play. S'do me ti bo punë. Alba, Alba, Kualifikosh. Fair play. Tani sa Ama e mora se vuri. dishta me pi. Tani A vuri Se s'po nuk na- kualifikove Tani, jo, Lindën, po e ajo sa e vinte. vuri. Po e vinte. O, Alba. A, po e vinte? Okej. Edhe unë e dishta me pi. Ajde sa e rrept. Unë e dishta me pi. A ban për zdytë, unë i kam drejt një shans dytë unë. Edhe. Kujdes! Kujdes, kujdes, kujdes. Ma, jo. Shansa dytë, shansa dytë. Jo, ta dash ta pish, jo të lush. Hajde. Këto Ajda. A në unë e kam drejt me mojt. Dans. Veç për qef. Bëj mërzitshëm, ama mos merr pjesë, mos e dekoncentro fokusin, se tani... E, Benita, kështu është. Na pëlqeu. Do me bo seksin? Tak. Aj, bese ku gjë së është Opa, në këtë Bia, bukë, e di. Si, ja, bajmë. It was nice. Alba. It was nice. Mos e dekoncentro fokusin e lojës, rri jashtë Jo, divanit. kërkush të tu Ma serioz. Apo jo nuk jeni Të të lutem, livrit. dekoncentracione. Sa ka ngel? 1, 2, 3, 4, Alba, 5, 6. do të me livrit, që di unë, se qështu edhe unë e kisha majt. Nga pak një me tjetrin. po ka dole, ka dole veç pak, 1, 2, 3, 5, janë, jo 6. Kush është? 5 jemi, 5, 5, 5, 5, 4, 5, 5, 5, 5. Tani nisim Dhe bëj çik presion ku Ti ke drejt. dalë. E di. A keni caktuar ju doma? Kemi. E pse të marrë? Si Bia, Interesant. Rob, çka ka? Sa shumë Edhe ty. dojmë që t'na pastroj kush do morë. Ime zemrën. Jo, lutem mos i bë presion. Mos i bë presion. Ju që s'luni jashtë territorit. Jo, ju që s'luni jashtë territorit. Rreshkiti! Luni jashtë territorit. Unë kam domosdoshmëri që Alba të më bëj putesh. Bia e preke për pak. Don't do Jetoari. that to me, please. I need it so bad. Zemrën, Ti zemrën. ti skifterja ime. Mos qesh e di. Si e ka më? Mos qesh. Skifterja Po kërcej. ime, je, dashnia ime, je. Që s'o ka shtypa të ajo flokëve e ka, e ka pështetur. Jo, se s'po është Alba, kjo të rraj. Jo, ka shkita jo. I rëshket kështu. Pa pati s'me gjohë, i rëshket. E rëshket më keq biles. Se i teket asaj times që puf t'ja bëj kështu me gisht edhe paf ma hedh. Mos e bëj ku drejtin për qeshur. Geti! Hajde, Ardit. No, qysh. Okej, do jetë një ka ngel ka. Ai forti je. Veç unë pak se do i vej me një prof tani, ti shohim gjithë bashkë, në mënyrë barabartë. Tani, afroni gjithë tut e divanit Kush? dhe do provoni, një herë do uleni, Twerkun. dhe një herë do çoni. Twerkun do e bëjnë dy të fundit, jo twerk, squatsin. Twerk. Tani do Oh, unë kam domosdoshmëri që Alba të më bëj punën. Që mos ngatrohesh. Reguloj jam. Që do bëjmë? Do ulemi në divan? Edhe i provoj një herë ti ulu edhe çoku. O, brut, kemi fitu. O, kemi fitu. O, No, po, e, fito, fito. Ode! Opa! Rëshkiti! Bravo, be. Tani avash avash. Kam gjë Radhën e brapa. ka dolçe, Hajde, do se ta mirë. pastroj venin. Mua po m'bie. Tani, Dolce, avash, avash. Koncentracione. Me qetësi, me qetësi, me qetësi. A e kam divarin poshtë? Po, po, e ke, nuk e lëviz. Qetësi, qetësi. Bravo. Hygert, bujru. O, po m'bie. A mund ta mbaj kokën kështu? Po, si dush kokën mbaje, vetëm mos të të rrëzohet. Hajde, Hygerta. Do na kapi qafa. Oh! Po tunat! Me qetësi, me dashni. A, Hajde. U rrëzu. Tani E do, guarda, shi si bëri unë me qafë se po m'bie këtej. Ço. Tani ulu. No. Tani edhe Arditi do Pse? të provoje. Ulu Ardit. A, di Aldas, s'ka fati miri. E shef tha shumë, po e patë kismet. Nuk ka fati miri, jo. Ço. Apo jo, Bia? Ka fati miri? E, po, po më shket këtej. Iku, po mbështet ishte, po kjo është gunga gunga. Ulje ngritje, ulje ngritje. Ja, ja, ulje, ulje në këna bo. Jo, jo, Po, tani do ama bëni jo kështu divan. një Me, squat, me, ja, e di unë, me, me shku me Një prek. rregullim Ja, 360 ja, jo, shkallë. me shku me prek hunën me këto, se cilli me rënë Me kë, me kë, me kë. Me prek hunën që tu Me me. pupsin. Dy të fundit do e bëjnë atë. Jo, shumë e vështirë. Dy të fundit. Është e vështirë. Nejse, do ta Jo, bë, provojmë. squat, që m'ja prek hunën. 360 shkallë. Po mua që më duket sikur e kam akoma majt kokës tani. Unë mësova. A rretullo pak më mirë e dhe. Shumë e ngadalë, easy. Shko lidhe, me rëndësia me bo rrotullimin. Sa herë? Dorën njëri tjetrit. Dorën e Edit. Po jeni pak ma dramatike, pak. Po, pra. Qa të hënë? Që ti? Najtë, najtë shumë, Qa ka s'ka s'ka? Do t'ja geli kështu? Ju shumë? Tani Edi Dolçes dorën. Po. Urdho? Edi Dolçes dorën, përshëndetuni. Si. Peshiri. Jepni pak pasion. Hajde këta, hajde. Se si jeni vajzë gjaje, çun gjaje. Mashallah. Dolce dorën Arditit. Përshëndetje. Dolce, si e? Si kalon? A e bukur? Mirë je? Si, si pizza po m'dukesh? Edhe fakt do ja bëja me kokë si si ben. Ngrini një këmbë kështu. Edhe uleni kështu. Mu bo po kënaqe, dhe më me kënaqe. A Edhe duhet tjetrën? Edhe tjetrën? Edhe një ushtri. ha bëj. Tani do u kërcejmë, do u këndojmë atë kush kërcen aplonin, Tani edhe do keni valle. dridhin këto. Ja, ja, Hajde, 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 hajde. Po qa si do shkundi? Tash mi jep njëri tjetër jastekun. Jo, balën se bëjmë Ja, jep ja jastekun se cilli me rënë. Po. Jep, jep, Edit, Edos, Edo jep Dolces. E masi me rënë. Hajt, jep ja. Me ja hudha, me ja dhonë. Jo, mi jep në dorë. E mandej, Urdhëroni. tash ky jep Dolces se Me me ja rënë. hu dhiku. Po. Dolce. Po më shket. Faleminderit shumë. Sa i natë, doja Piano, se e morën këtë fund piano. Çka tash? Kështu. Jep ja, vazhdo, vazhdo. S'ke i ishte një levrit. E të dhamë. Beni qa t'i japim tjetër. Jo, pra është vështirë. Tash dy jastek, dy jastek, bravo, dy. Jo, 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 mos, mos merr pjesë ti. Jo, ti jo, unë e prit. Me qërë ti e për aktori kryesor. Jo, jo, jo aktori kryesor, se po Ha, më jep po, pesh, mirë, një lutem sekond. mos e dekoncentro, lutem. Okej. Një sekond. Lutem. Wow. Ma thuj një herë mua, okej? Ah, no, iku. Tani sfida radhës ajo që dha Getoari. Në rregull është. Cila Mund është? t'i japësh mua. Urdhëro. Sfida radhës është me Prek hunën, mi- juve. Që pa temin, pupsi. Dhe do puqni hundën e Arushit. Puqi hundën time ky, jo atë Arushit. Arushit thot. Ose duhet të dëni konsistencë. E parja puthje Big Brother. Duke shumë bukur. Kualifikimi pa drejtë. Çka doni me, me i bo? Ulu, ulu, e do. A mund dollë gjatë dhe ti në vend që di. Hajde Dolce. E bëri njërë. Çfarë puthje Pse më duket sikur kam e përgluar. Sigur e kam akoma në kokë. Dolce e pa me vëmendje. Se Hajde, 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 hajde. Shumë të forca, deri nesër. S'mundemi, s'mundemi departagju. Tani, ta, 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 ta. Do lym valle. Ja, po se pe... Ore ta thash. Valle shumë. Po jo, më sa shumë bie, shkuza. E kush kërëce. Ose kozije e do. Tani sfida, se që do bëni më? Po, lunges. Bravo, Ber. Do, do bie ashtu. Bëni një kështu. Deri, deri atje, shkëm të dhejshëm i cigare. Që.